Kryesuesi i delegacionit teknik për bisedime për fushën e sigurimeve dhe karton të gjelbër të qeveria Republikës së Kosovës, Rahim Pacoli, ka thënë se si pasoj e mos pa i së Kosovës me kartonin e gjelbër, bashka tarët, edhe këtë vit janë të obliguar të paguajnë policën e sigurimit në kufi. A i u ka bërthiri qeveri sëre që posa të formohet të marë për obligim pagesat e sigurimeve për bashka shqetësimi i birus birus nacionalet të Republikës Kosovës është që nuk kem hala mundësi dhe më një pajis me ka të nxelber edhe teritorin Kosovën për arsye se uh, para njohë dhe më onë kombet e bashkërume, para në një një zetë shtete është pak e vështirë me me, me u po gjërë për arsye se s'po pajtojnë gjitha shtetet, si që është Sponia, Rusia dhe shumë shtetet që nuk në kanë njohë Si pas pacolit, zidhja më e mirë për bashkat dhe tarët, do të ishte që qeveria ardhshme të merë për si për pagesën e sigurimeve për bashkat dhe tarë. Sigurimet të ndoshta qeveria milogarit, sigurimet që hinë mërana 12 verë që janë arrinë në dikur rrët 6 milion. A fërsisht, po thëmë, nështë ta dhe u konë mirë me pagu e, e qeveria. Unë kështë të thonë që ma mirë o konë mi, mi pagu qeveria, për arsye se bashkëtëtarët binë në shumë atë moja legve në Republikën e Kosovës dhe bugjeti Kosovës pa iset me një me dëmon me të hudha në do shtatë gjysë miljardi, me sa kemi informata. Shtu që mirë ka qenë me pagu qeveria, sigurimi e kam fjore, kurse dëmet që bojnë ata i paguin biruja. Sa i përket zbatimit të marveshës me Sërbin për lëvizje të lirë, Pacolli thot se nuk është i kënachur, pas i pala Serbe, vazhdon të mësinja tabelat e Kosovës. A i tha se ka kërkuar nga qeveria që të ngri këtë marveshje, mirë po një gjë e tilë nuk ka ndodhur. Si pas ti, këtë vit ka fluks shumë të madhë nga diaspora, me rrëth 5% më shumë se sa vitin e kaluar.